Është nënshkruar kontrata në mes të komunës së Gjilanit dhe operatorit Arian Co si përfituese e tenderit për ndërtimin e qendrës së re të mjekësisë familjare. Ky projekt ka shifrën e rreth 1 milion 200.000 euro dhe sipas kontratës punimet planifikohet të zgjasin 578 ditë pune. Në kontratën e nënshkruar këtë të enjte, më tej thuhet se kompania mund të fillojë punimet 5 ditë pas kontratës, që do thotë se ndërtimi i qendrës së re mjekësore pritet të fillojë këto ditë. Kjo qendër do të ndërtohet mbi stacionin e autobusëve, konkretisht përballë Spitalit Rajonal të Gjilanit. Drejtori i Prokurimit Publik, Salik Çiku, ka bërë të ditur procedurat e tërësishme deri te nënshkrimi i kësaj kontrate. Sipas tij, të interesuar për këtë tender kanë qenë 7 kompani dhe se kjo e zgjedhura ka qenë më e arsyeshme dhe me çmim më të lirë. Ne, si Departament i Prokurimit, e kemi mësuar kontratën të ajtën me operatorin cili e ka fitu tenderin për ndërtimin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Është ndërmarrja Arian Co, nga Prishtina, e cila ka vlerën prej 1.195.438.67 euro. Kjo kontrat, si pas planit dinamik, është prej 578 ditë pune, të më thonë kjo për ndërtimin e kësaj qendrës të mjekësisë familjare, do të gjatë është kontrata 2 vjeqare, më në fillon këtë vitë, e mendojnë vitin e arshëm e përfindu. Të më thonë i ka afër 18 muaj si pas planit dinamik për realizimin e këti projekti madhor, i cilët në ndërtohet në komunën e Gjilanit. Lokacioni për ndërtimin e kësaj qendre është të stacioni autobuzave, gjithësish për balë Spitalit Regional Komunës Gjilanit. Projekti për ndërtimin e qendrës mjekësore është projekti Ministrisë së Shëndetësisë dhe Komunës së Gjilanit, i cili tash njëkohë është ideuar si projekt, është ndar lokacioni dhe me nënshkrimin e kontratës, punimet do të fillojnë së shpejti. Ndërtimin e një qendre të re familjare ka mirëpritur edhe drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare, doktor Fejzullah Berisha, i cili ka thënë se një ndërtesë e tillë do të mundësonte kushte më të mira të punës, cilësisë së shërbimeve dhe ambient më komod për pacient. Ajo që është më kryesorja, do të thonë, është ndërtimi i një QKMF-je të re, e cila pritet me fillu, do të thonë, këtë vit. Është një projekt i madh, është një diçka e mirë, domethënë për komunën e Gjilanit edhe për të gjithë punëtorët shëndetësorë të cilët punojnë në kuadër të QKMF-s, e cila do të na mundësonte, domethënë një ndërtesë e tillë do të na mundësonte që ne të jemi më komod për punë dhe të kemi mundësi, domethënë, ofrim shërbimeve shëndetësore edhe më të shumta, po edhe më cilësore. Shërbimet të cilat kanë më kohë në kuadër të asaj qendre, po edhe kushtet më të mira dhe gjithçka ma moderne, besoj që do të ishte shumë e mirë për neve si profesionistë, në ofrim shërbime, po edhe për gjithë qytetarët të cilët vinë me marrë shërbimet. Sipas doktorit të mjekësisë familjare Fejzullah Berisha, lokacioni i caktuar për këtë qendër është i përshtatshëm dhe ka hapësirë të mjaftueshme edhe jashtë objektit mjekësor, sepse problemi i vazhdueshëm është edhe mungesa e parkingut në afërsi të qendrave mjekësore. Lokacioni është i caktuar dikon mbi stacion të autobusëve. Është e pjesa aty që është besoj ndoshta e mjaftueshme, domethënë dhe shumë e mirë ardhur për neve se këtu ku jemi tani, domethënë nuk kemi hapësinë as për dy automjet, domethënë në këtu nuk mund të ndalen pacientët se është drejt domethënë në rrugë, kështu që kemi të lashe të shumta dhe të shpeshta edhe me pacientët të cilët vinë urgjent këtu dhe s'kan ku më ndalë, më parku me domethënë me unalë dhe me hjek pacientin prej kerit ose prej automijet ose prej asaj se me shka e bindë dhe këtu, shtu që atje besoj që du të në mësohet një dishka ma e mirë se ka me pas parking ose s'pa ku qasja ka më konë shumë ma e mirë sa që është këtu. Aktualisht në Gjilan funksionojnë 22 qendra të mjekësisë familjare, 6 në qytet, 5 në për lagjet të qytetit dhe 16 punkte.